Një aeroplan zjarfikës që po ndihmonte në shuarjen e zjarreve në Greqi është rrëzuar duke shkaktuar vdekjen e dy pilotëve. Ngjarja ka ndodhur në ishullin Evia. Rrëzimin e aeroplanit dhe vdekjen e pilotëve e ka konfirmuar Ministria Greke e Mbrojtjes, e cila ka thënë se jetën e ka humbur piloti 34 vjeçar Christos Moulas dhe bashkpiloti 27 vjeçari Perikles Stefanidis. Kjo ministri, për nder të tyre, ka shpallur 3 ditë zije në ushtrinë greke. E Italia po përballet me dy mote të ndryshme në rajone të ndryshme. Jugu i vendit po përballet me zjarre të egra, ku zjarfikësit po luftojnë me disa zjarre në Sicili. Të paktën 1500 persona janë evakuar nga zona e gjerë e Palermos. Sipas raporteve, dy vende në Sicili të hënën kanë regjistruar temperatura rekorde, ku në Priolo është regjistruar temperatura prej 47.6 gradë Celsius. Ndërsa veriu i Italisë, 3 ditët e fundit është prekur nga moti i ligë. Mbrëm janë regjistruar edhe dy viktima, një grua 58 vjeçare në Monda dhe një 16 vjeçare në Brescia. Shpejtësia e erës kam rritur në 100 km në orë e ku ka rënë edhe breshër. Ndërkohë që edhe Slovenia është përfshirë nga një tjetër mot i ligë që ka sjell erëra të fuqishme shi dhe breshër. Ky mot në disa pjesë ka shkaktuar edhe përmbytje.